Po bëjmë një video numero 101. Tashti jam pak më i qetë për arsye se këtë punën e videove të, do të thënë, po flas shqip, të njoftimeve jo, unë e mbarova. Atere, që kam shkruajtur? Eko. Kur mbarova së shkruari Costituzione Giuridica Europea, u ndjeva i lumtur, sepse ishte i rrethuar nga katër vëllezër, të cilët janë Muammar Gaddafi, Silvio Berlusconi, Vladimir Putin e Aleksandr Lukashenko. Tani e dini që janë vëllezërit e mi, që më bëri kur mbarova Costituzione Giuridico Europea. Po e lexoj si që kam shkruajtur. Besoj e kuptoni që janë të shenjtë dhe të paprekshëm, sepse janë kështu të respektuar, të shenjtëruar nga DNA-ja njerëzore patriota giuridica Costituzione Giuridica Europea. Merrni si njoftim për mos të bërë në televizione e gazeta, sepse ato televizione që e kanë kryer aktin njerëzor, nuk ka problem, janë paguar nga djalli. Djali i Hitlerit SS Soros, le të vazhdojnë, le të vazhdojnë. Tribunale Patriota Europeo, Presidente Luan Fasli Hamiti, Eko Luan Hamiti, Eko mia firma. Do një firmë ju? E, ja. Ja. Fund video. Me një fjalë, janë televizione dhe gazetat që mbyllin qarkun. Janë të dënuara. Pikë.